kemi kohë për të folur për të gjë. Patjetër është ambicie në çdo kujt që merr në politikë, përfshirë dhe mua, se kush është në politikë ka të ambicie patjetër për të ecur përpara, por gjithsesi, ajo që kemi ne vendore është të bëjmë detyrat tona dhe të bëjmë atë përfaqësim për statusin që neve kemi. Në rast konkret jemi në opozitë, të bëjmë në mënyrë të drejtë dhe të duhur dhe të angazhuar dhe të fuqishëm detyrat tona si opozitar. Momenti pasaj që do të marrim besimin e qytetarëve për të ardhur në qeverisje, të tregojmë ato fytyrën tjetër që ne kemi, anën tjetër të monedës, të qenurit të aftë për të çuar Shqipërinë përpara dhe për ta futur atë në shenjat e zhvillimit. Por normale që çdo kush është në politikë, jo vetëm emrat që përmendin përfshirë dhe mua, po unë besoj që çdo kush është politikë, dhe ai antar i thjeshtë seksionit, dhe ai kryetar i thjeshtë seksionit, i grup seksionit apo profesusi antar i një kryesie ideje, në politikë është sepse ka edhe ambicie për treguar veten e tij. Dhe pa tjetër, ambicia zavurohet normalisht me hapat që ka se cilin karierën ti politike. Kështu që nuk është në diçka e cila për të marrë, po them, për të bërë diskutimin madhë. Unë besoj që neve do të jemi të aftë, do të jemi të zotë, me gjithë rezursit që neve kemi politike, po dhe ashtu dhe gërshëtimet, edhe me aspektin teknik të njerëzve tam politik, pra të trupës tonë politike, të ofrojmë një ekip i cili, përveç leadershipit, Sali Berishës, ekipit, po të kemi edhe programin, i cili edhe program i qartë, i thjeshtë, i bëshëm, dhe që jep sfidave që kalon Shqipëria aktualisht. Nëse ne do arritë të transmetojmë të tre element, të qytetarë dhe të votusit, dhe një kosisht e përsëris dhe ja, të që ta shpëdhim fjales time, të shkuar bashkarisht të gjithë në zjedhje, po me një qeverisë teknike që nga siguroj këtë barazin e kushteve letemi të trajtimit, në mënyrë që mos kemi tjetërsime të vullnetit, në mënyrë të pa vullnetshme nga ana e votusit, por të vullnetshme nga ana e qeveritarit apo drejtuesit lokal, Parti Socialiste, unë kam besimin e plotë që ne do të bëjmë ndryshimin e madh në 2025 dhe të hapim një kapitull të ri për Shqipërinë dhe për ekonominë shqiptare. Zoti Teliti, edhe një detaj tjetër shumë i rëndësishëm për të komentuar, sigurisht është herët, po gjithmonë janë këto pikë pyetje që në momentin që gjithë ju, pra gjithë partitë politike, në fakt kanë pasur një verë goxha në aksion, jo aq të qetë se sa vitet e shkuara. Kemi folur me partitë ndryshme edhe në studiot televizive, edhe flitet shumë për pjesën që ka shumë alternativa, pra sot jemi në një fakt që ka disa alternativa të reja, partitë të reja, partitë të vogla, kemi Nismën Thurje, kemi partinë e Zotit Qori, kemi partitë të djatha të krijuara nga Zotit Shehaj, një partitë e cila pritet nga Zotit Kthupi e tjerë, sepse pritet parë ka pas diskutime. Pritet të ketë një bashkim, jo, ka alternativa, pritet të ketë një loj bashkimi opozitar të kësaj natyre. Së pari t'jap një koment për të punën e partive të reja. A jam mund pro çdo lloj organizimi të lirë politik të njerëzve, patjetër që po, absolutisht po. Edhe në eksperiencën tim që ka pasur, që jam studiuar dhe jashtë, normalisht na ka brumosur akoma dhe më shumë që t'japin vlerë. Edhe unë besoj edhe vetë përsoj të besoj të meritokracia. Dhe meritokracin të ajep pala tjetër, në të rast, që ose ti merësh e politik, të ajapin votuesit. Gjithsesi, unë i këshillo kisha për të subjetet të reja politike, që në mos thjesht, jo thjesht të ndalojnë dike pjesa e sharjes. Pra, ato bëjnë shumë mirë, ato punë që bëjnë sot 2 milion shqiptarë. Të nxjerrin çfarë është problemi që ka Shqipëria. Ama ato një alternativë, le të themi, si do përmirësohen gjërat, se cilat janë ekipet e tyre, cilat janë programet, unë ende nuk i shoh. Dhe kjo është një minus i madh për partitë e reja. Pse? Se në momenti që zgjedhje pas zgjedhje, çdo parti e re që del dështon në misionin e vet, e ul nivelin demokratik të Shqipërisë edhe pritshmëritë për të ardhmen. Dhe kjo është problematike edhe strukturore e politikës, po njëkohësisht edhe shoqërisë shqiptare. Në anën tjetër, a bashkohemi ne dhe nuk bashkohemi ne me këto? Shiko, ne jemi të hapur dhe kryetari i Partisë Demokratike është i qartë që opozitare. Dhe opozita që të largojë një parti e cila ka tre mandate, pra ka tre mandate, do pak shiko. Në këmbëshërimin tim, se pra një gjë është të deklarosh opozitar dhe një gjë është të jesh realisht opozitar. Unë dje kam qenë në protestën, unë jam nën kryetari këshillit bashkia, përveç detyrave tjera që kam, këshilltar dhe koordinator programin ekonomik Partitë Demokratike, këshilltar grupi parlamentar për ekonomi, kam edhe detyrën time tjetër që është nën kryetari këshillit bashkia. Kam bërë 24 protesta pas si ditë pushimi, ditë e verës. Me thënë drejtë, to emra që më thejti mua, si nga ne nuk nash bashkuar ende. Dhe i kemi thënë madje, zdojnë nga bashkoni ne, hajtë protestojnë ditë tjera. Ne një herë një javë jemi 2-3 orë protestë. Zodi ka bërë javën me 168 orë. 168 orë. Ne po të zemë 3, po të zemë 4.
ke 164 orë tjera të nderuar XYZ, gjithë emrat që përmendët ju. A zotë Shehaj? Dajte protestoni para, dajte protestoni para Bashkisë Tiranës. Protesta bëhet edhe me 10 veta. Ta mbaroj këtu, më fal, ta mbaroj. Ne jemi kundra Ramës, nuk jemi kundra opozitarizmit në tërësi. Mos më ndërhyni. Ne jemi kundra Ramës, ta Jola. Nuk jemi kundra. Ta mbaroj pra, jam skaj, jam skaj. Pra kur vjen puna të qenit opozitar, shifet me aktivitetin e tyre. Leadershipi i Partisë Demokratike është për shumë qartë. Çdo subjekt politik dhe çdo individ i cili bën opozitë sot dhe në të ardhmen ndaj qeverisjes aktuale, nivelet qendrore dhe lokale e ka derën e hapur Partia Demokratike. Pra, çdo kush i cili bën opozitë ndaj Edi Ramës, ndaj Rovelis, ndaj Belinda Ballukut, dhe ndaj çdo lloj praktikeje jo të ndershme, praktike klientelizmi, korrupsioni, abuzimit pronës publike private, pra çdo kush që bën opozitë, derën e ka të hapur. Kështu ata të cilët presupozojnë që gjoja bën opozitë, por thjesht janë të pilotuar, dhe këtë e them me përgjegjësi madhore, ata janë thjesht pasaj për të futur shkopinë nëpër këmbë opozitës. Dhe jo se përsëri se mora rastin e protestave në Shtetin e Tiranës, pasi janë protestat vazhdueshme, të cilët rallëherë ose kthej pak herë kanë qenë mbështetje dhe gatuar subjekte të vogla, gjë që shpesh herë hedh ato dyshime të mëdha se për cilën punojnë apo le të themi janë mbështetur këto subjekte. Gjithsesi, kush do të bëjë opozitë derën e ka të hapur? Bashkëpunia e Partisë Demokratike nuk ka shtrëruar asnjëherë. Dera është e hapur për këtë,